Në qoftë se ti ke bo vetëm një vrasje, psikologjikisht dhe vu shumë, sepse është e vetmja vrasje që ke bo. Po në qoftë se ke fillu dhe bon të dytën dhe të tretën, ndjenjat e fajit mbi vendosen në njëra tjetrën dhe pastaj fillon e bon të rrugës. Pa, nuk më Është si pa puna, përshtypje është, pastaj. është si puna kur bën seks për herë të parë, për shembull, është. Shumicë rrezë është magjike. Pastaj e dyta, e treta, e katërta. Imagjino pastaj po ti jesh, ku Po di më unë. se s'është aq e thjesht vrasja dhe Imagjino 10 seksi. vjet, po, Po, jo, tash. Kjo është, jo, nuk është e një. Nuk është e njëjta. S'është e Nuk njëjta është fare. krahasim që të bëhet rrugë gjithsoj. Pavarësisht se dy palët bëjnë a, Okej, këtë kanë bërë bashkë. Kjo është e përbashkët. Ah, Një azjat pak më më shumë, më po. shumë. Dhe një Fare. është më dhimbshme se tjetra, po faktin ja gjetemi të përbashkët. Tani ku po ikim? Në Kamëz, te vendi më i bukur e mos. Çfarë mendon ti për Pse në Kamëz? Kamëz?